Përshëndetje, gjithë mirësevini në Studio Live. Edhe për sot do të jeni bashkë me mua Arberitaj në këto 4 orë transmetim të drejtë për drejtë. Jemi vetëm në ditë nga mbajtja e zgjedhjeve lokale të 14 maj dhe padyshim në pjesën më të madhe të Studio Live sot do të flasim pikërisht për këtë, por do të kemi edhe lajme të tjera nga sporti, si dhe të ftuar ku do diskutojmë pak edhe në lidhje me takimin që ka patur presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić me kryeministin e Kosovës Albin Kurti, ku ka përsëri debate në lidhje me çështjen e asociacionit. Gjithashtu presim edhe disa aktivitete që do t'i ndjekim drejtpërdrejt së drejti, duke u ndalur te zoti Rama, i cili është në qarkun e Gjirokastrës, do prezantoj edhe kandidatët në disa qytete në këtë qark, por gjithashtu presim dhe aktivitete të tjera nga Partia Demokratike që do t'i ndjekim hapasapi dhe drejtpërdrejt së drejti në Studio Live. Fillimisht dua t'ju njoh me titujt, me zhvillimet më të rëndësishme të ditës, më pas do kalojmë menjëherë te dy të ftuarit që kemi në pjesën e parë. Kryeministri Edi Rama tha se ka besim në drejtësi e re, por thekson se ky besim shkon kot, për aq kohë sa SPAK nuk merret me aferat më të mëdha si i quan ai, duke filluar nga Gërdeci 20 janari, akuzar për llogari offshore të Monika Kryemadhit. Heqi licencën trajnerit dhe përjashtohet përgjithmonë nga e drejta për të drejtuar një ekip.